Po ti e din që shjetojnë këta bre. Këta edhe veshën e kanë krejt firma, apo kuptan? Po sinqerisht po. Po. Ashtu është këta, këta jetë luksi kanë, nuk mund është Erman sot me pas jetë luksi, me pagën që punë punësot nga institucionet. Duhet me pa, duhet me kalu ku, duhet me kalu ku, me i pa, dhe këta t'ju i dveshën, ndoshta edhe me tesha firmato, edhe me vilan deti, edhe më susiguro që nuk ka, më susiguro që nuk ka. Asnjë prej ministrave të kabinetit qeveritar, asnjë prej ministrave të kabinetit qeveritar nuk ka bërë vila, duke e kesh përdorur dhe tyron zyrtare. Ministri i kulturës i ka ndarë grant, i ka ndarë... Veç kështu, kështu, kështu. I ka ndërgjo, e kom thirë në emision, nuk mund ka përgjish kur ke atë. Veç kështu. Dërgo pyetje në Ministrin e Kulturës, sepse 200 e so mi euro ju ka ndarë organizatës në cilën a i ka qenë drejtus. A nuk i vjen era mirë? Nuk e di ra. A nuk i vjen era mirë? Nuk po e di rastin, por kisha inkuraju që si media, si gazetar që jeni, kërkoni përgjigje nga Ministria e Kulturës, sepse unë nuk jam, si me thonë, në dini për këtë që po e thekson. As Ministri Qeku, as Ministra tjertë të kabinetit qeveritar, si me thonë, nuk ndërhy në punën e komisioneve të cilat e kam përgjithsi për me i kry detyrat që i kanë. Prandaj, do me thonë, situata është shumë e qartë, ka një përpjekje shumë të madhe për me i pengu reformat, për me dhonë logari për atë që farë ka ndodhur në të kaluarën, mirë po më mendoj që do të dështojnë kështu, si me thonë, brenda këti viti, ne do të procedojmë sërish, dhe koncepti konfiskimi civil do të futet në rendin juridik apo në sistemin juridik në Kosovë. Fotoni, rëgjia. Foton, numëni. Dhe të shkelje të kushtetutës, ligje për këshillin prokurorial të Kosovës, ndërhyre në kompetencat e komunës së Kamenicës për reformën në arsim, ligje për zyrtarët publik, ligje për paga, ligje për masat e përkoshme të produkteve themelore në rastet të veçanta dhe destabilizimit në treg, shkarkimi 8 antarëve të bordit të RTK-s, shkarkimi 5 antarëve të këshillit të pavarur në mbikëqyrës për shërbim civil të Kosovës, shkarkimi antarës të bordit të OSHP-s, ligje për byron shtetërore për verifikimin dhe konfiskimin e pasurisë së pajustifikueshme, ligje për këshillin e pavarur në mbikëqyrës për shërbimin civil të Kosovës. Në një intervist, Kryeministri Kurti pa të thënë që gjykata kushtetuese mund garoj në zgjedhjet e ardhshme. Për faktin se politikat të cilat qeveria po konsideron që janë reforma, ata po tentojnë me i pengu. Gjykata kushtetuese, a jeni duke sulmu? Jo, mërë, së jam të sulmu. Qëfar sulmi është kjo? Qëfar sulmi po fletë? Sulmi të cilin jeni zotuar me nënshkrim të Albin Kurtit, Glau Konjuvcës dhe Vjosa Osmanit që nuk do të bëni më. A menon ti që se cili qytetar përfshirë dhonë kanë të drejt me thonë mendimin tim në raport me veprimet e gjukatës kushtetuse? Po, ju jeni ministre e drejtsis. Po, ja ministre. Ju jeni ministre e drejtsis. Dhe si ministre e drejtsis, mu po më pamonsohet me veprimet dhe me vonesat e gjukatës kushtetuse me jecu reforma për cilat ka nevoj qytetarët e Republikës e Kosovës. Gjykata kushtetuese është një institucion. Gjykata kushtetuese është një institucion që mes juve të zgjedhurit me shumicë nga populli, mbi 50% i keni marrë nga populli, nuk ju lejon me bo ligje që farë dëni. Pra, ju keni me bo ligje që nuk e shkelin kushtetuese. Qëto ligje e kanë shkel kushtetutën. Nuk ka qeveri që e ka konsultu një nga mekanizmat më të rëndësishëm të Këshillit e Evropës, si që është Komisioni Venecia, si kurse qeveria Kurti. Për shembull, vetëm për pikën 1, po flasë, sepse janë në kuadrët Ministrisë Drejtësisë dhe për pikën 9. Për të dyja këto, pa fund diskutime me raportuset e Komisionit Venecias. Sepse ne e kemi ditë që reformat janë të mdaja, reformat janë të ndjeshme, ndërlidhen me të drejtat e njeriut, demokracinë, sundimin e ligjit, prandaj, duke qenë që gjithmonë kemi kontestu ose kemi diskutu nëse institucionet tona drejtësisë përfshirë pastaj edhe gjykatën kushtetuese janë institucionet të pavarura, kemi vlerësu që këto reforma duhet të trajtohen nga Komisioni Venecias. Për të dyja këto, ne kemi marrë dritën e gjelbërt nga Komisioni Venecias. Për mu, ata janë profesionist. Pse? Sepse ata trajtojnë opinione apo projekt ligje të shumë shteteve, jo vetëm të Kosovës. Këto, ju pra, i tëni që jenë 4 antarë të gjykatës kushtetuese, profesionist, 5 jo. Jo, unë po them që janë të ndikuar. Unë po them që janë të ndikuar. Nuk mund të them që, si me thonë, për 4 nene,
një ligj që i ka mbi 70 nene, 71 me sa e di, me kontestu në 4 çështje, të cilat me gjithat nuk janë problematike dhe mund ta lën ligjin në fuqi, në mënyrë që ne të ecim me aktet nënligjore dhe të ecim me zgjedhjen e drejtorit, sepse as, si më thënë, nuk është problematike nëse gjykata kushtetuese vlerëson që ligji është kushtetues, këto nene duhet të adresohen edhe më njëherë i bëjmë. E kemi rastin me ligjin për zyrtar publik, ja ku e ke në pikën 3, kemi rastin. I ka kontestu disa nene, por ligjin e ka lënë fuqi. Ma gjë shumë shumë nene. Po ka ligje të cilat i ka dërgu PDK-ja, po i kanë hedhë poshtë gjykata kushtetuese. Por shihe, edhe shihe, veç pak. Në ditën, vendimi është marrë disa ditë përpara. Në ditën kur kryeministri Kurti është në Bruksel, në orën e njëjt, 3:30 është publiku njoftimi. Pse? Për me humbë vëmendjen, se mu vendosë fokusit e kryeministri Kurti, që ka ndodhe në Bruksel, mos mu bëj madhë njoftimi i gjykatës kushtetuese. Pak më herët, e qëtën një prej ligjeve të tjera, që kinëse është në përputje me kushtetutën. Ashtë konspiracion kjo? Nuk është konspiracion. Për OSHP-n, thanë që kuvendi e ka shkel kushtetutën, një ditë për para, të nesër më për një ligj tjetër, ose për një çështje tjetër, thanë që është në përputhje me, duket ka qenë për pagën minimale, po, thanë që është në regull, pas pagës minimale, mas gjysë më orë, ose 20 minuta, në kohën kur kishte fokus të media, atë që pëndonë në Bruxelles, dhe njëftimi i gjykatës kushtetuese për biron. Po të ndojmë më shef, apo? Kjo është politike. Po të ndojmë më shef. Kjo është politike. Pra, do më thonë, duke qenë diku fokusi më i madhë, gjykata kushtetuese po provën me më shef. Po. Nuk ka vendim të gjykatës kushtetuese. Sa ma pak diskutim për të, se më shef së mundet. Se është në webfaqe të gjykatës kushtetuese. Po sa me pak diskutim për këtë. Prej momentit që marrë që këtë vendim halon, të pramë të në këmë vazhdu më marrë me këtë punë. Vazhdoj më marrë edhe dje, edhe kësot. Përshilin prokurorial, kërë ka hedhë gjykata kushtetuese, e ka shpallë të pavlefshëm, që në seancën e ardhshme, kam bendu që është gjatë kësa jave, por nuk e di a do të ketë seancë këtë javë, por me gjithat, është në ledzim të dytë ligji për këshilin prokurial. Tëri opinionit Venecias, e kanë, si me thënë, e kanë trajtu ligjin për këshilin prokurial, dhe presim që njëti të voto, tash në ledzim të dytë, urojmë që opozitat mos e dërgoj sërish gjukatë në kushtetuse. Në rrasë, veç siguroni ju që nuk bëni shkelje kushtetuse. Po du me thënë që, për ligjin për këshilin prokurial, kur ka dalë vendimi gjukatës, akuza, akuza, akuza. Për vendimin për byron, asë një fjallë. Ama veç, që sa interesant. Se përse i ka dhim që koncepti konfiskimit civil, ka mu jetë sunë Kosovë. Ama më ka duke shumë interesant. Ka mu jetë sunë Kosovë, se s'ka qare. Sa më ka duke interesant. Qka duke duke interesant? Një qështje. Pra, ju në KPK keni kërku që më konë 15 antarë. Apo? Jo, ma shumë. 15, 15. Jo, jo. 7 janë. 19 kena. 19. 7 janë. 7 janë. E tash, vesh, qësh mi boj, jo edhe gjo, jo edhe gjasht, për qësh mi mbivotu këta. KPK-ja i ka 13 antarë. Na kena dash mi boj 7. 7. 4 nga sistemi prokurial, 3 nga kuvendi. Nga kuvendi. Balans. Okej. Këtë na ka leju Venecia, këtë na ka leju gjykata kushtetuese, në të cilën pëthirësh. Okej. Që është problemi? Ideja është, a ka pas intens, që pikrësht me e kryu... Konspiracion, para gjykim. Jo, a ka pas, unë po e bëj pytje, a ka pas. Në momentin që thëmë, ki pas, unë para gjykim. Qa me thonë, po me thona, a me thonë joa, ta shte e mersit mirëqen? Ideja është që nuk do të përbënte një lajmë surpriz në raport me mënyrën që është për qëllimi i këshilit prokurorit. Sëpse keni emru të zaket e zeq në për bordet në ndryshme. Pra, nuk përja shtot kjo. Është që me eliminu korporatizmin, pra fuqin e prokurorve brenda këshilit prokurorial dhe me kriju balans. Për të dyja, na kanë dhënë dritën e gjelbër, edhe Venecia, edhe gjykata kushtetuese. Gjykata kushtetuese. Dhe nuk është qëllimi me kap, na e kemi pa qysh e kanë kap, e kemi pa qysh zbën. Një sen që e shetë që zbën s'ki, ne vojme bo prapres është keq. Ju potentoni me qkap. Ne potentojmë me pas shtetë së drejtës. Ne potentojmë që sistemi drejtësis me qenë i pavarur. Mos me thonë, këta janë njëzë të Abelardit, këta janë njëzë i Mireqicës, këta janë njëzë i Sami Lushtakut. Por me thonë që këta janë njëzë sistemi drejtësis dhe përgjigjen vetëm si pas kompetencave. Me qenë të Albulena Gjeut? Po jo, jo pra. A me ndonë ti që unë nuk kom pas raste, kur prokurore gjyqtarë më kanë që fjallë që për takim, me u marrë vesh disi.
për një çështje. Jo, përgjigja është jo, nuk funksionon kështu ne. A jeni të sigurt që asnjëri nga kabineti juaj nuk komenton? Ma ke përmend edhe në një emision. Nuk komenton, nuk shkruan me prokuror dhe gjyqtar. Nuk jam sigurt se s'kam qasen telefonat e tjerëve. Çështë, veç çe ka. Po, ç'ka, unë e di për kryeministrin Kurti. Nuk funksionojmë. Për kryeministrin Kurti e di që s'ka numër gjyqtarit dhe prokurorit, që s'flet në telefon as në ndonjë formë tjetër përveç kur i shef në eventet të pavarësisë. Vetëm mos thoni. Vetëm mos thoni që jo ne. Unë dhe kryeministri. Kaq mundesh me jap siguri për ju dhe kryeministrin, por jo për gjithë kabinetin. Ne kemi komunikime, për shembull, ne kemi me komunikime me kryesusin e Këshillit Prokurorial. Jo, unë po flas me prokuror. Me prokuror për çfarë? Ne nuk bëjmë pazare me prokurorë gjyqtar. Për shembull, në të kaluar. O, vetë se ti shkruan pazare. Në të kaluar kanë thënë ti mos u merr me mua, unë s'merra me ty. Po nuk funksionon më rëmo ashtu? Nuk funksionon shteti kështu, nuk funksionojnë institucionet kështu. Secili institucion ka përgjegjësinë e caktuar. Për shembull, mu më akuzojnë pse dënohet dikush me 5 vjet burg nëse ka keq përdorur detyrën ose diçka tjetër. Po nuk është kompetenca e imja. Pra, secili çfarë duhet të thonë është që secili ka përgjegjësitë e caktuar dhe secili duhet t'i respektojë ato. Pra, s'ka pazare me askënd, por ka funksionim të mirëfillt dhe seriozitet në secilin prej institucioneve të Republikës Kosovës. Dorë Sakica ka reaguar më njëherë pas vendimit. Është foto 4 pas vendimit të gjykatës kushtetuese, a ditë kur kryeministri ka qenë në Bruksel. Si quhet një qeveri e cila konfirmohet se ka shkelur kushtetutën 8 herë për 3 vite? Doarsa... Quiz pas ka vo. Si quiz, form quizi. Doarsa. Po Doarsa, Kica Gjelili, shambull... po dhjetë që shquhet? Doarsa ka votu, LDK-ja ka votu ligjin për gjykatën kushtetuese. A i bjen që të këta në shkelës kushtetuese? Për biron. Po e kam votu, a i bjen që të këta në shkelës? Si quhet një parti opozitare që e ka votu? Jo, po bëj pyetje, kjo ka pyetur un popës. Domethënë edhe LDK-ja ka votu ligjin për biron.